publikon edhe statuse, ku thot që tani do më shikoni dhe ky është vetëm fillimi. Pra, në një farë mënyre, në distancë, ju jep në mënyrë të koduar atyre që po jetojnë mbase dhe personazheve të tjerë, që ju do ju nxjerr juve gjëra që do t'ju vënë siklet, dhe kjo është një mënyrë shantazhi, në distancë, që provoni ju merrni masa ndaj me, do shikoni se çfarë të palarash kanë për t'ju nxjerr juve. Dhe ka fjalën për, domethënë, mendojnë që i drejtohet kujt. Jo, aq sa e kuptoi unë mesazhin. Dhe kjo nën kupton ka një gjuetë që po pra, domethënë një luftë që kjo ngjarje, siç e thash në fillim, nuk do ngelet me kaq. Sistemin e drejtësisë. Kjo ngjarje nuk do ngelet me kaq. Sa më shumë të thellohen hetimet, aq më shumë gjëra të tjera do dalin nga kjo dhe jo vetëm për këtë ngjarje, por do prekin dhe persona të tjerë. Mani mend të. Domethënë, kjo është pjesa e informacionit që di ti dhe pa. Pjesa tjetër është që zonja Këlliçi ka paralajmëruar që ka shumë më zonja Këlliçi sapo ka deklaruar që në emër të fëmijëve të mi, unë sapo kam filluar. Sapo kam nisur luftën. Sapo kam nisur. Sapo kam nisur luftën. Mbas intervistës. Dje. Dje, okay. Për nesër ajo ka mund të pretendoj që mund të jetë mike aleksorë. Ka luftë me njëri tjetrin. Mund ta. Jo, jo, mund të siç pretendon ajo, por problemi është i tillë që në rast se besimin te publiku. Shikoj, do të bëj një pyetje zoti Beci.